Nësi koalicionu të regu mjaft korrekt gjatë gjithë kohës prej qeveris, prej ndryshimeve apo ardhjes së qeverisë re deri sot, për krahëm pakot ekonomike, për krahëm rebalansin, për krahëm regjistrimin, pavarësisht kishin ose nuk kishin kvorum, do të ishte shumë e ndershme që atë nevojë elementare që ka një numër i madh qytetarëve, kuvendi të fusë në rendite në kuadrë të komisionit përkatës. Dyherë janë bësh mbajt mbledhja, fare nuk e kanë futur në rendite këtë pikë, ndërsa e kanë politizuar në gjitha mediumet për rreth. Kështu që konsiderojmë, ne kemi bërë kërkesë, do presim përgjigjen nga ajo kërkesë, do ja bëjmë një kërkesë edhe kryetarit kuvendit, në rast të mungesës së nevojë arsyes për koordinim me to që të futet rendite, ne pastaj si grup parlamentar do marrim vendime nga në të cilat do e bllokojmë nga mungesa e kforumit deri te vetë pengimi i fillimit seancës, sepse jemi objektiv, jemi transparent dhe dëshirojmë që të jemi në shërbim të gjithë qytetarëve, posaçërisht atyre që kanë nevojë dekada me radhë ku zgjidhen problemet. Le të urdhërojnë komision, le të japin mendimet e tyre, le të japin amendamentet e tyre, fundja mos ta votojnë, po thjesht le ta fusin në renditen e komision, pastaj e dimë rrjedhën se si do vazhdojë.